Kanon djetarët, dy shtiuat e fejes janë qëto, namazi dhe familja. Kush e ma namazin dhe familjen e ka mojt këtë fejen. Sa herë që zgjoj pri alivanosjes, thonte, e sallen nësu, a u falen njerëzit. A të kanon, o prisi musliman, rira atë se ti njerë ki thik i shpin, a u falen njerëzit. Fjala e fundit, dhe për nga berit a.s. Namazin, falen e namazin. O vezër, shumë për njerëzve namazin e kanë qitë në punë dytë. Për nga me sëram, qëka ju ka thonë muslimane, para se me vdekë? A e ka ditë që shahadet janë fjallë më e rëndësishme, po. A më cila vepra që e ma shahadetin? Namazin. Qëka ka thonë, as salat, namazin, namazin më sëllini. Pasa që ju ka thonë, ka thonë dhe tut juni Allahut, mos ju bani zulum gravet juve. Ka thonë djetarët, dy shtillat e fejes janë qëto, namazi dhe familja. Kush e ma namazin dhe familjen e ka mojt këtë fejën. Kush e prish familjen dhe e prish namazin, qka kipi ati? A mërë që paramur një njëri që së familjar? A ka kajt për ti? A mërë që paramur një njëri që së falë namaz? A zotit vetë citutet e tijë. Aja lajt si rrë respekt, ti pas ka me të respektuar. Thot, o musuleme, thot të namazin dhe gratë e juve. Thot, dhe sa ju ranu gjua së ne thëjke, no. Pra, ato e kandit se të thonë salatës. A më sërë ka thonë mirë, alej salatu sëlam. Më zamunin para menu, ju ka hargju, mo me zonë, me gju, me fit, a jala të thonë namazin. Namazin falle. A njëtë që ka përnë në vëzë sot? Grupa jeme, egoja jeme, une, a o, ku me të fejo, vëzë? Këto përqare në mesin e muslimatë, që e ka bo? Se dikush ko ego, dikush ko teka, dikush ko qefe këtu, ku po jetë feja? Kur po jetë namazi, kur po jetë ezani, kur po jetë feja, kur po jesin levërdit e muslimanëve duke këshir njerëzit levërdit e veta. Qka tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, as-salat, as-salat, rune namazin. E lusim Allahun që Allah të na bën atyre që e falin namazin deri në frymën e fundit, ja rabbal alamin. Është çështja më e rëndësishme që ne duhet ta ngrisim zanin për ta. Shikoni vëllezër njerëz sa i ngrisin gjërat të mëdha i bojnë. Shikoni se sa i ngrisin i bojnë të mëdha. Na duhet të bëjmë punën namazi shumë të madhe. Nëse e humbim namazin, Ali që nga thonë për nga mërë a.s. Gjëja e fundit që jetë për fejes tu juaj është namazin. Kur të hupe namazin, s'ka për fejes tjume kur gjëmë. Asendi i parë që hupe këtu me, cilë jo? I pari dhe i fundit. I pari amaneti. Ka thonë me mësam. Gjëja e parë që Allah e ngrej për këtu me ti, amaneti. Kur kush kur kujnë si beson. I folë me rezerva. Abo, e gjeni pak të këti kanë bësë sekret qatë. Dho me sekret, privat, me fshin, mës me fshin, një herë me po fotën. Parëm në vlavit vetë, ja qënë një herë me po fotën. Ku kam ri kjo punë, o dhe zërë? Kush kërkujt si beson? Kush kërkujt si beson? Hitë si beson? Ashtë një grimë si beson? Gryën zvet nuk i beson? Babën zvet nuk i beson? O besë besoj, thot? Nuk besoj. Pse? Se ka thonë, e ngrejnë alloj amanetin. Tu, thot njeri, thot, shpiona. Edhe ki janë shpion? Kej, thot, imi shpiona. Edhe unë jam shpion. A kini përshke ka më njëzë, vëzër? Kanë livrit, ka e kanë livrit. A ha, në lusë për Allah i dirun mend, ja rabbala alemi. Vëzër, lutë në Allah në mjërrit mend. O Allah, ure njerëzit, shikoni njerëzit, kur kush kërkuj sa ti besuë. Për këtë asyje, thave e nësëram. E para, amaneti. E fundit, namazi. Kur qëkoj edhe namazi, mos ka po gjon këtë mend. A qëka bëhet këtë hekët namazi, vëzër? Kiameti. Andaj këto namazli që ju i shifni në gjamia, dhe ka thani Ibn Abbasi, dhe këto haxhiler dhe umregji që i shifni në tavaf, është sigurie e dunjajës, kur mos t'i shifni runu. Kur mos t'i shifni runu, kiameti o ngatë. E lusim Allahun që Allah të narun ka shere kiameti, ja rabbel alamin.